1, 2, 3. Albumi Raif Hyseni 24 përmban 15 pjesë instrumentale, gjithsej 1 orë 20 minuta muzikë e prodhuar me 24 instrumente të ndryshme. Veprat e kompozitorit që prej shumë vitesh jeton në Shtetet e Bashkuara, vijnë pas bashkëpunimit të tij me 28 muzikantë të njohur nga vende të ndryshme të botës. Raif Hyseni thot në një intervistë për Zërin e Amerikës se secila këngë është frymëzim nga jeta e tij personale. Çdo kompozim është një lloj mesazhi i përvojës sime, i jetës time. Në gjitha ato vendet që kam qenë dhe kam pas një përvojë të ndryshme, si për shembull si që është Shqiptarëni, apo ni, kur kemi qenë për herë të parë që ishim të ftuar atje në një seminar në vitin 2000, që se zgaboj 2001, dhe kemi ngellë të mahnitur me pritjen e tyre, dhe si shpërblim për pritjen e tyre, qoftë njerëzore, humane dhe artistike, ju pa ta premtua atyre japonezve që dhe ta kompozoj një instrumentale që quhet Shqiptarë në Japoni, që ishte një befasi për mu se sa bukur ata i balzojshin valet tona shqiptare. Këngëtarja Merita Halili na tregoi për lidhjen e albumit me jetën personale të bashkëshortit. Do të thënë është jeta jonë këtu në Amerikë, jeta që kemi bërë gjatë gjithë këtyre turneve që kemi qenë në gjithë botën pothuajse. Dhe kjo, si duke i ka dhënë dhe atë shtytje në Raifit që të krijoj një pjesë nga një vend, një pjesë, gjithmonë ka atë memorim, si që ka çdo muzikanteve e shprej në përmjet notave. Raif Hyseni thotë se albumi vjen si një dhurat për të gjithë ata që pëlqejnë muzikën e ti, pas një vitit të jetë sfidues nga pandemia. Të kaluarën nuk mund të ndrojnë. Në kanë të kaluar nuk mund të ndronë, në dhone gjithmonë jam optimist dhe gjithmonë shpresoj për gjellat bukra. Une kam dashë që poplit edhe artë dashësit muzikës time, muzikës tonë edhe në vëtëm shqiptarë, po edhe gjithë opinionit botë në orë, të japë një dhurat sa të vogël që të harrojmë këtë vitin 2021. Më falë, vitin 2020. Merita Halili tregon se si ishte ky vit për artistët që gjithmonë kanë qenë afër publikut. Gjithë patën atë frikën që ç'a po ndodh, bllokimi, jo vetëm për artistët, gjithmonë artistët gjejnë një moment për të shprehur edhe ata ndjenjat e tyre nëpërmjet muzikës ose shkrimeve ose çdo njeri në fushën e tij, po stres ka qenë për artistët sepse artisti do spektatorin ta ketë përballë, do që të përballet sepse vetëm ajo ushqen shpirtërisht, nëse nuk do ke performancë drejt për së drejti me spektatorin. Raif Hyseni mundohet të përqendrohet në anët pozitive të kësaj periudhe. E kishim kohë që ta shpenzojmë kohë së bashku, unë me Meritën bashkë me vajzat tona, që kur më parë nuk kishim shpenzu ka që kohë, si kurse zdo kush tjetër. Dhe e panë që ne duam njëri tjetërin edhe ma tepër, sepse koha duke shku në përpunë, se cili me studime, me obligimet veta ditore, harrojshëm edhe kush qka është. Përveç mungesës e publikut, çiftit i mungon edhe vendlindja. Nga marsi i këtij viti, ata nuk kanë patur mundësi të shkojnë në Shqipëri ose në Kosovë. Neve gjithmonë jetojmë me shpresën, jetojmë me kujtimet më të bukura prej vendeve nga vinjeve. Dhe sërë që shkojmë në Kosovë dhe Shqipëri, jemi si kur ato bakterit që mbushën, në me thamë mbushën për të energji, sepse o shumë e natyrshme prej ati vendit kemi ardhe, në kurës dhe arrojmë vendit tona. Do kësha shumë dëshirë që kjo periud të kalon të sa më shpejt, edhe të vit 2021 me shumë gjallëri edhe të filloj jeta nga e para, ashtu siç njerëzit kanë dëshirë të punojnë edhe të kontribuojnë për shoqërinë tonë. Në pamundësi që të shkojnë në vendlindje, emrat e njohur të muzikës urojnë të gjithë shqiptarët për vitin e ri përmes një këngë. Dhe stua kur të dhe
Për zërin e Amerikës, Burim Gojuli, Washington.